se pamjet filmike cilat kemi kërkuar në avund dispozicion vetëm ditën e djeshme, për kam zënë avund disa ditën për para dhe kemi pat mundësi që të qëmtojmë një pjesë të tyre. Kati të shimë vote? Për fat të keq, ja, pari, për fat të keq në 113 qëndra votimi që ishin, kemi kërkuar marrën në imazhe dhe administrimin e imazhe filmike për prakish, për të parë që ka ndodhë gjatë procesit votimit, me që ishte rrisi për këtë zonë zjedhore. Këmi parantezë, juve, kjo e kërkoni sepse është më e kolleta shosht post factum, pra kur ka ndodhë në gjarja, apo e kërkoni edhe sepse nuk ishit vëzhguesit tuaj numëru, domethënë ishte ajo historia që kishte e kërkojmë sepse në një pjesë të mirë shkeljet na ishin referuar me gojë nga vëzhguesit ose nga komisioneri vetëm që kemi patur që ishte në një pjesë të mirë që ndërvet votimin. Po e qartë, e kuptova. Dhe ju doni sepse ka qenë totalisht okay. Zhbalancuar komisionet në raport 6 me 1. Kjo është e vërtet, pra, e qartë. Okay. Dhe sigurisht kamerat të cilat janë detyrim ligjor tani për të vendosur në çdo qendër votimi, këtë qëllim kanë që ta administrojmë me pamje filmike, dhe në kuadrin e procesit ankimor secili ka drejtësi të marrë. Tani ne jam vënë dispozicion vetëm gjysmat duke pretenduar se për gjysmën tjetër nuk ka imazhe ose nuk arrin që të lexohen imazhet, gjë që është e çuditshme dhe kërkojmë të paktën një shpjegim nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që si më fal, po a ka përse, kjo s'ka sens. A e ke vënë, a ke detyrim ligjor pikërisht për këtë gjë? Këtë nuk po kuptojmë dhe ne dhe rastis që në qendrat në cilat nuk ka funksionuar kamera. Eksakt, po në qendrat ku nuk ka funksionuar, a nuk ka qenë rezultati më i thellë në disfavor të kandidatëve? A nuk duhet të shkojë automatikisht ajo qendër në rinumërim të votave? Dhe mos ta diskutosh fare s'ke kamerë, se vërtet nuk ka qenë rinumërim. Nuk ka një qendrim të qartë për këtë, për më tepër në proceset e votimit elektronik do ta shohim në kuadër të zhvillimit të ankimit. Por ajo çka kemi mundur të evidentojmë në ato qendra që kemi parë, është votimi elektronik. Nuk e ça hap, nuk e ça shef. Do hapësh, do shofësh skontrinë atë votën fizike që ka prodhuar për ta krahasuar me votën elektronike, po si ka rrjedhur procesi në atë qendër? Juve kontestimin e keni të fakti që u bën disa denoncime ditën e zgjedhjeve në Elbasan, që Endri Xhafo, Fuste, Agim Baçi dhe Dilde Mentor Kikia. Ato janë ende në kuadër të pretendimeve që duhet të verifikohen nga kasi, se ne s'kemi asnjë metodë shkencore për ta verifikuar. Ka ndodhur? Kjo ngjeret për të vërtetuar. Por kemi gjëra të vërtetuara. Teknikisht mund të ndodhë? Keni pyetur, pra, ora teknikisht mund të ndodhë? Teknikisht unë nuk e kuptoj si mund të ndodhë me garancitë që kanë letër procesi. Dhe që ka dhënë firma. Që ka dhënë firma dhe që kanë letër procesi. Sepse firma ka dizajnuar një makineri. Më falë, ta kujtoj në Amerikë. Në Amerikë, t'jap një detaj. U fol shumë në zgjedhjet e fundit presidenciale që kishte manipulim. Firma që kishte makineritë elektronike mbylli një marrëveshje, pra nuk vajti në gjysh me Fox News-in për 1.6 miliard. Po. Për një falë që ta prishet. Jo, s'ka problem, 1.6 miliard dolar. Po. Dhe jo nuk po akuzojmë ne asgjë. Po pra, okay. Tani ka disa pretendime që janë ngritur ditën e zgjedhjeve. Një nga ankohet kryesor, Carlson Tarket, si e ka, i iku nga Tarket, po, iku sepse kishte shkurtimisht për sa i përket kanë falsifikuar makinat, kanë falsifikuar. Jo, nuk është pretendimi jonë që makinat kanë falsifikuar, edhe një herë. Ka disa pretendime që janë ngritur ditën e zgjedhjeve nga qytetarë të ndryshëm dhe janë bërë publike nëpërmjet mediave. Sigurisht ne kemi detyrën dhe përgjegjësinë t'i administrojmë dhe të kërkojmë që të verifikohen. Dhe kjo është pjesë e procesit verifikimi që kemi kërkuar kasit që ta bëjë. Sepse si makinerit, si software brenda tyre, si votat fizike që këto makineri kanë prodhuar, gjendet të administrojnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe ne s'kemi asnjë mundësi verifikimi për këtë. Dhe nuk kemi ngritur ne akuzat të tjera. Shtesë përveç atyre që qytetarët kanë bërë publike në media. Dhe minimali është të kërkojmë transparencë për to. Ok, do me kamza, kamza jemi në fazën e një dyshimi të parë syrë. Në kamës, ka ndodhë gjërat tjera të cilat vërtetojnë që procesi në ato qendra votimi cilat ne kemi parë dhe do të bëhen pamjet publike ditën e nesërme dhe të pas nesërme në vijim, gjithçka ka qenë, po veç një proces zgjedhor nuk ka qenë. Po çfarë ka? Kemi pat komisione tërësisht të zhbalancuara, ku qytetarët kanë vajtur, ose nuk kanë votuar fare, ose ka votuar operatori për ta, ose ka votuar komisioneri, ose ka komisioner që ngrihen dhe votojnë fare kur s'ka zgjedhës, do të thotë çuditëra nga më të ndryshmet për të treguar që gjithçka mund të ketë ndodhur në ato qendra votimi. Dhe këto janë në pamje të fikur. Juve jeni, më fal, juve jeni shumë mirë kamës, sepse keni qenë deleguar i Partisë Demokratike në kamës. Keni edhe një marrëdhënie, nuk e di a keni mos e keni pasur marrëdhënie personale me Xhelal Mziu. Tani, historia e vërtetë është që Xhelal Mziu u ka thënë deputetëve në parlament, që ai që ju kishit vënë, koalicioni të bashkëfitojmë, Marian Hoxha, që unë e kam pasur në studio 2 herë, dhe që mua më zhdukur një njeri serios, për aq sa unë kam pasur mundësi ta njoh në 2 herë në emision, i artikuluar e tjera, dhe kishte edhe plan për çfarë do bënte për Kamzën, por Xhelal Ziu më ka thënë, ky nuk e meritonte. E para, e dyta,
Arjan Hoxha është nga një zonë të caktuar dhe Kamza përbëhet nga tre zona të caktuara të Shqipërisë, sepse është qyteti bërë, pra ka qenë dikur një ferm bujqësore para viteve 90 dhe është bërë nga zona të caktuara të Shqipërisë si kanë ardhur. Që mos ju unë do t'i përcaktoj emrat se unë i di, po kjo do ishte një ndonjëndë një lloj krajinarizmi pa ashtu pa vlerë për diskutimin. Ajo që ka vlerë politike është që duhet të jetë nga një zonë dhe jo nga një zonë tjetër, se përndryshe nuk ngjit. Tani, mos vallë, pavarësisht se kishim të bënim me një kandidaturë serioze në sensin e individit, gjetja politike ishte ajo që ju penalizoi dhe jo këto gërcëmërcet e vogla. Është balancuar qendra, pushim, informative, në tjerë. Pra, e ka përshë, mos duhet të shihni të vetja më shumë se sa të të doja të ndryshoj qendrën e gravitetit të diskutimit për çka ka ndodhur në kampus. Është krejt e kundërta e kësaj që sa do ekspozuar. Do të thotë pa i hyrë fare asaj që tha, do të them se ti vjen në ato që nuk se e ka informuar dikush ose e ka piketuar ose vën dikush si kandidat në zgjodhi baza e Partisë Demokratike. Por zgjodhi dhe simpatizantë përmes i procesi përmes i procesit që do uniformë në gjithë Shqipërinë. Deputeti i Kamzës nuk e donte. Por nuk ka rëndësi kjo në atë analizën që i bëhet rezultatit përfundimtar, sa ka rëndësi kjo tjetra që them. Po analizë kjo lë analizë, sa ka rëndësi kjo tjetra që them. Analizë vjen edhe për Tropojën. Pra nuk analizë vjen edhe për një qytet tjetër. Por mund të vlej dhe mund të flasim për atë, po tregoj diçka akoma më të rëndë. Diçka akoma më të rëndë. Që kemi patur mundësi të shohim deri ditën e djeshme ose më saktë deri sot në mëngjes, pra përgjatë gjithë natës, rreth gjysmën ose diçka më shumë të qendrave të votimit, të cilat ne ishim vënë në dispozicion dhe nuk kishte një qendër votimi në cilën të kishte patur proces normal votimi. Në pjesën më të madhe të qendrave të votimit kanë votuar operatorët, kanë votuar stafi i cili është marrë në punë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përmes procedurës konkursi etj. Etj. Por njerëz të cilët nuk ka pas asnjë tagër as t'i afroheshin makinerisë më shumë se 3 metra sipas asaj që është udhëzimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe jo vetëm kanë futur duart dhe kanë asistuar në thonjza njerëzit për të votuar, por kanë votuar fizikisht në emër dhe për llogaritë personave të tjerë. Okay, pra marrin mund të ndalojmë karta votimi, marrin më fal karta identiteti nga komisioni, cili është aty dhe nuk bën asgjë për cilin është i paguar. Që si marrë kartën e dikujt që s'është i pranishëm? Marrë kartën e dikujt që s'është i pranishëm, merr 10 karta operatori, kot po të them një rast. Merr 10 karta operatori. Kjo është keri parë. Unë po them do të dalim pa nesër dhe pas nesër. Një sekond, merr 10 kamera operatori dhe shkon voton operatori në gjysmore. Hedh 10 vota. Shkon më vonë, hedh vota të tjera. Atëherë më fal, çfarë procesi më pak për çfarë procesi mund të ketë pa gjithë kamzën? Bëj pak dorë një çështje. Shkaki mjaftueshëm për të kërkuar pavlefshmëri në këto qendra, si dhe për të kërkuar atë që tha mentori i parë, që është shumë e drejtë, për të çuar përndjekje penale që nga operatori, që nga gjithë komisionerët dhe vëzhgusit që kanë qenë atje, dhe mbi të gjitha, duke u dhënë atyre zotërinjve dënime aq të rënda sa detyrohen ata të tregojnë kush i ka paguar ose kush i ka detyruar që të bëjnë këtë. Se një njeri me mend në kokë, që di që ka dhe kamera, nuk kemi përballë një proces i politik. Nuk kemi me sy rrezikun. Merr politike ka kjo se nuk e vërteton dot që Endri Xhafo i tha po i dha lekë në kasut bën atë që bën. Ti shkojnë edhe të përgjigjen, të përgjigjen një herë në provë. Nisë diskutimin për Kamzën me idenë që po kjo është shumë se e njëjta që ka ndodhur në Elbasan, e njëjta që ka ndodhur. Burri mirë, por nuk ishte ndoshta një zgjedhje e mirë politike, sepse Xhelali tha që nuk duhet të ishte nga kupsi, por duhet ishte nga Dibra. Të sensibiliteteve... Me gjitha të kësi. Kjo është pjesë e analizës... Sensibiliteteve lokale. Që duhet të bëj partia që e kandidoj këtë njëriun për të kuptuar nëse ishte i duri, si ishte i duri për mes këtyre sondajëve. Por, nëse